Brenda 3 vitesh, nga gazetësi TAP, prodhimi i brendshëm kombëtar do të rritet me 160 milion euro në vit, ndërsa me rrjedhjen e gazit në dy dekada sigurohen 1 miliard euro. Kryeministri Edi Rama foli për efektet pozitive të këtij projekti në nisje të punimeve në Potom të Çorovodës. Të ardhurat për ekonominë shqiptare do të pësojnë një shumëfishim dhe ekonomia jonë vetëm nga ky projekt do të përfitoj 1 miliard euro në 20 vitet në vijim. TAP konsiderohet një prej investimeve më të mëdha në historinë e shtetit. Në këtë fazë të parë, vlera e investimit është shumë e konsiderueshme dhe krijon në mënyrë të drejtë për drejtë më shumë se 500 vende të reja pune. Ndërkohë që mira vende të tjera pune do të jenë rezultat i marrëdhënieve indirekte me këtë projekt. Veratit e Piri janë përfituesit kryesor të këtij investimi. Kryeministri përmendi bashkëpunimin me aksionerët e TAP-it për kushtet teknike dhe financiare. Qarku i Korçës, qarku i Beratit, qarku i Fierit në territore goxha të shtrira përfitojnë në mënyrë të drejtë për drejtë nga këto investime në infrastrukturë. Investime që do të kenë një impakt shumë të rëndësishëm edhe në funksion të përmirësimit të rrjetit komunikimit për gjithë prodhuesit në bujqësi. Qeveria shqiptare, sipas kryeministrit Rama, është investuar që ta kthejë projektin TAP në një burim zhvillimi edhe për Kosovën. Gazsjellësi, që pritet të përfundojë në 2018-ën, është më i madhi i projektuar për të transportuar gazin nga rajoni Kaspikut përmes Greqisë, Shqipërisë dhe detit Adriatik në Italinë e Jugut e më tej në Europën Perëndimore.